Që keni darë bre kështu? S'ka krizë najsen? Kurgjo hiç. Kush o si na? Ti a shkove për lopën? A s'e paske ble? Çfarë lope, moj, çka je tu folë? Kush ka përmen lopë? Qysh çfarë lope? A i tha djemve po shkojnë katun tjetër me ble lopën. Ku e ki lopën? A bash po menon që nuk e morëm vesh ku keni shkua? Ku kena pas me shku? Në xhami. Pse në gjynah? Ti në gjynah. Me ty me hi njeri në gjynah. Ti në xhami, a? Burri plak. S'po t'vjen marre, more. Me djeme, me reja, me krejta. E ty me të shku menja tjetër ka, a? Mua më shkon menja? Jo, ti të shkon menja. Ti e. More, more çfarë syle? Çka je tu folë, more pa lidhje, kështu pa mos m'i ndrro muhabetet. Kallzom ku e ki lopën po të veti. Ja, baba, na paska hongër dreqi shpeshit. Po, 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 që paska kthy sahati në vend i paska kthy. Çka me bo, më? Po. Qi, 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 ani paski hi n'xhami, me fal naj gjynah, garant. Pa hajt, hajt kallzom ti mue, sa reqate i fale? Fal! Po qaty i gru, shpejt e shpejt, dy tre reqate, s'patëm vakt shumë, edhe hec. Ani, ani. Bash mirë ja paski bo, po kallzom ti mue kiblën. A mun e gjetët? A? A, llafazane, llafazane. Tu më lut bre krejt katundi, tu m'ardh ka dera e ka dritarja, unë jo, Agronin, Agronin du me marrë. Qe Agroni? Aha, e ti bashkë me ato burrat paske shku në xhami, a? E po vlla, kejt burrat te xhamia ishin konë. Po, kejt veç shkun te kroni ishin konë esht shumë. Te çeshmja e xhamisë aty, pitën ujë e asnjoni s'hini m'u falë. Po jo bre gru ku kum pas me konë. Kalova qaty poshtë, mrapa ka xhamia, po hajt masi jam aty të him ta fali një reqat. Ti, ani ti m'u fal. O, tanë ditën rri tu pi, e mas 30 vjetëve t'u paska kujtu në xhami me shku. Shka e paska gjetë Dautin? Ha, kish pi uj si shumë, e kish tepru. Pi ujë të kalasë mu? Po, po, i kish bo vaki. Në vend se me shku në berber, e, e kish rrok rrugën me shku në xhami. Ja, veç me shku me i fry dikon. Se qaj uji te xhamia i paska bo zarar, a? Ku, ku për mu shkam gjetë edhe që kjo mu deshte. A, shihte, bre. Ja, hajtë se ta bëj çaren unë. Oh. O Rakip, mas 40 vjet martesë, sot kur u çu në sabah, po më thot oj motër. Oj motër, po thot. Po, po. Qysh, grëzat me thonë motër. Po, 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 valla, që bile jam nis te një gru, po shkoj mi fry e helbet mos p'i nimon naj sen. He be, po edhe grep more jam ku, ku marova për bobë. A po të pijet uji, a? He, të pas kronin te shpia, e po shkon atje poshtë ma i mirë uji, a? Që, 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 që. Ja, qaq shumë që jam trullav, tu m'u dok edhe lopa si fllanza. O, pasha një Zot, veç sa të më vjen qaj jeme. Pa ta çu te baba jem, me ta shti n'podrum, e me t'i hi, vinge, vinge, ving, se du të m'ja kallzu atij qysh osht me lujt me çikën e huj. Pse? A me atë hallakamen, me atë hujën? Po, çfarë hallakame, moj? Drejt që e hangët ata, një katun e çojnë kam. Po për mu e kam. Moj, po ti s'je e huj, e Agronit je bja? Eh, jo, valla. Pe sot e tanej e Rakipit jam, e babës tem. Atij i ka mejtën, hala pa i bo dy muj martes, me shku te tjetra. E, moj kunat, moj kunat. Valla për qëto në, me ven e kije. E shka i kom hinë këti temit, pram, oh. Valla o e di, pram, ju një ke zonit edhe ma jeme. Bishti tina, bishti tina. Dy kila në trup, po shkon me tjetrën. Tu më pas mu, këshyrëm, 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 aha, aha, një shpi nuse. E madhe po, e mirë po, e bardhë po, 100 kila moj, 100 kila i kam këshërë moj, me shku te ajo. Kurrë s'e gjen ma mirë, valla. E po, normal. Mm. Ama, Nashta shkaku i peshës pa? E rëndë. Nashta e ka lyp at Filiz ishte ajo. Mori shtrik, a pe mshel atë goj. Këshyre mëri, këshyre më i vitën se fryma me fryet merë. Qa kam rëne? Tamam jam. Kujt do ja mushi synin? Te a? Fu, që? Te e ki pa më i vetën? A e ki pa më i vetën? Qëto me fry një frym, ty të merë. Pale ku qënë? Se di valla, mu qështu po më don Agroni. Ty ja? Qështu po don Agroni? Po. po për qata shkoj edhe piti ujnë n'çeshme tjetër. Mshile, mshile gojën, se veç sa të vjen aj, edhe Ta kallzoj unë do punë. Po, po, qysh jo, qështu sikur kjo jemi. A e po, a e po ku përfundoj? Qysh moj ku përfundoj? A e kem mshel në dhomë? Ku është më në dhomë? Ta kisha mshel unë temin në dhomë, ai shkon tu fluturu. Ha. E kom mshel moj, e kom mshel aty poshtë. Ku more poshtë? Poshtë, moj, poshtë! Atje, n'ahër, te lopa! Po, po, sa po kujton ti? E, bishti ti. Qysh more te lopa? A je moj ti mirë me men? Jam edhe ata në bash mirë jam, bishti tina. E kom lidh atje poshtë, te lopt, edhe s'ka as bukë me hangër, as uj, le të rri qaty me erë të lopve. Tani le t'i shkon menja, le të shkon mas tjerave, i kallzoj une. Ku, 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 kum ni, çka kum ni, po me lan burrin me lopën, që tash jam tu e nie. Ruje se po tradhton edhe me lopën. Hin, më hin mrena, hin, unë e bëra me di ku e kam, po ti, ku e ki burrin? Hec, mëre. Pije, pije qët kafe se tu kam shtu. Hajde, hajde, mere, mere, mere qët filxhan, mere. Hajde. Hej, pa zotin. Qërë, s'ka bo në filxhan me marrë. Ku, ku, ku. Ha, lajka. Valla, shka më tha be kjo kunata? Koko. Valla, kjo jemi. Qato men që i ka e. Edhe me lopën më nuk më tradhtua. Ku, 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 edhe që ke zezë. A mujtë o vjerë? Shua ki samarin sot? Çfarë samari, moj? Qefin, qefin, qysh ma ki? A, qefin. Valla, jo, hiç mirë s'jam. Jo, jo. Pse more shka u bo? O kurgja nuk u bo, po drejtën me thonë si jam çu, jam tu e lyp një farë motre, nuk është kërkun hiç, një zot e di se ku ka shku. Për çfarë motre bre? A më ke thonë që të ka vdek motra? Kujt i ka vdek motra, moj shejtan? Ti Qysh më ka dek motra mue? Pak ma herët e pash motrën teme. Më hupi para komve e pash edhe jam tu e kërku s'un pe gjej. Mu më paska drik motra. Qysh more e pa e? Ku ke pas me pa ti motrën tane? Qysh more ku kam pas me pa motrën teme, po a nuk më shajnë motër, ma e kam? Ku, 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 ku? Bile sa i kallzova, çfarë ondrre kam pa e, këtë motrës teme e kam kallzu. Po që s'un pe gjej? O, vjerr, po te a nuk më shajnë grue ki more? Çfarë grue moj? Çka je tu folë ashtu? M'duket ti sa moni se paske n'terezi. Motër e kam une. Mos më zgërdhi ashtu. Ku, ku, ja. Çka ja? Mos më sjell nëpër kom këto. Ja, a kjo familje, në këto vjet e paskan vaktin m'ju prish sahati. Njerë vjerrës ju këcyte mas, tash edhe këtina. A koke çu a, ti mos u qofsh kurrë. Çka ki moj? Çka të ka gjetë? Hajtë se, hajtë se e neze merr vesh ti se shka m'ka gjetë mu. Oh. Hajde, pije këtë ujë ti mos e pifsh kurrë. Pije. Çka moj ky ujë? Ky është ujë zemzemi me shku mas tjerave. Me shku mas tjerave? Po. Qysh me shku mas tjerave? Kush me shku? Une me shku. Qysh kush me shku? Pije po të thom ujin se qatë ujin që e ke pi te xhamia atje të ka bo zarar. Pije qato. Kush ka pi moj ujë te xhamia? Çfarë xhamie? Çka je tu folë? Pije, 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 se veç sa ta kthej qatë menën. Se e di shka ko me të bo, ko me të shti atje te lopt e me të hi me konop të lakt e ta kallzoj unë ty qefin. Pse e kena lopë na? Po, e kena një, një nimzat si ti. Hec, hec, po të thom pije atë ujë edhe mos ma përmen mo shehidën. E ta zoftë frymë, ma. A, shehide, bre. Pse? A, shehide, bre. Edhe syllën e ka pas pas shok. Ujin që e ke pi pe harron, a? A shehidën e sylën hiç s'pe harron pi përmen. Hajt se të kallzoj unë ty, hajt, hajt, veç sa të ndreqi pak. Oj, llafazane. Hmm. Shka kanë me? Shka kanë me këto dy? Ka e ju ka kthy sahati edhe atina. Kujna more? Qe vjerit, jam po vlla e motër. Qysh moj vlla e motër, s'jam tu të marrë vesh? Po, po vallaj vlla e motër, parzit vjeri. Qatë, më tha, ku e kam motrën teme hanum shajnë, ku ka mejt hanum shajnë. Se moj po bën hajgare. Po, po vallaj. Po le me zare këto dy, e paskan vaktin, a? Ku, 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 ku. Për i me që ashtu më Ah. Herën e parë kur e pata pa fllanzën, thash nër me veti, kejt sytë si t'lopës tem i paska. Po a qede, të kanë pëlqy sytë, se t'u kanë duk sikur janë të fllanzës? E po m'doket, për qata u dashurova n'ato. Heu more zot, lopë po dukna unë a? Jo jo, mu fllanza m'ka pëlqy, se sytë e tu m'u kanë duk sikur të saj. Ja, edhe pak me nejt unë këto, ku me lujt mensh. Ajt luja, gim luja. Qysh e prune punën, n'arë t'lopëve me nejt, me fol me lopën. E, more zot, more zot, more. Agim, me kan je tu folë kështu babës? Çka je tu bo këtu? Vallaj babë, më ka denu fllanza edhe më ka lidhë qëto nart lopëve. Aha. E, me lopën je tu folë ti, a? Jo be babë po m'u doke zani lope sikur i fllanzës. E qashtu ja nisu muhabet. Ah, muhabet me lopën. E, more djali babës. Ani babë e ti, qysh kalove me nanën? Ah, me nanën tane, a? Me, me motrën teme, a? Cilën motër o babë? Po motra moti t'ka dek. More çka jeni pi krejt shpia kështu? Motra të ka dek, motra të ka dek. Deri shti unë kesh me motrën teme tu bo muhabet. O babë, po zani nanës ke, shka je tu fol? Hajt babës, rri qaty fol me lopën se më doket edhe ti paske lujt nenve. O babë, o babë, kadal mor nxjerrëm pi këtujt ku je tu shku? E babës, thash shkoj Takohna me Shehiden, se moti s'e kam pa. Po çfarë Shehide o babë, kape nxerr kush është ajo Shehide? Ajt babës, rri ti ban muhabet me fllanzën tane, e une po shkoj të shifna me Po kadal mor çfarë fllanze, lopë është kjo o babë, çfarë fllanze? More djali babës, a më thave ti që je tu folë me fllanzën? Rri qëtu shumë mirë e pase në bari edhe ara mirë. Veka edhe vazhdo muhabetin me fllanzën. Hajt me babushin. Ja, more zot, kanë lujt kejt mensh, pasha zot. Ja. Ja, unë e kam e lujt lojën e budallës. Ja, krejt shpijën kam i ba budallë. Ani Miradije, a po të përshtatet ky katuni këtu? Valla katuni boll i mirë, po dal po heci, bile edhe djemtë të mirë. Ja, mirë e ki, mirë e ki, katuni është i mirë këtu e djemtë janë të mirë, po veç që unë jau ha bukën krejtve këtu. Qysh? Ti han bukë ma shumë se ata? Jo, jo. Deshta me thonë që unë jam ma jeshëm se kejt djemtë e katunit këtu. Drejtën me thonë, pi kur se pate ardhën te dritarja e motrës, po mendoj qatëherë kur e pate gabu dritarën, si të pash te dritarja e motrës, Më pate pëlqy. Po thash, ky s'ka ardhë për mue, ky ka ardhë për motrën. Po, për Fllozën, a? Po, jo, be se, boll e mirë është ajo, po, jo, be se, s'i jet hatri, se ajo burrin e ka, e, çka pi vi unë, mu? Po valla, qashtu është. Kur dush, munësh me ardhë te dritarja jem. E, nime, motra, qysh i ka punët? Mirë bre, a ke dalë me motrën apo me mua? Po, me ty be kom dalë, po veç veta hajt diçka me nis muhabetin. Mirë është motra, masi vete. Po pi djeshi diçka, është nervoz. Pse me vjerrin naj sen a? Po çfarë vjerri more, me burrin e vet? A e ka lon burri vet a? Oh, nuk e ka lon, po kish shku me një farë veni ujë me pije. Një hallakame, i kish mledh kejt djemtë e katunit e i kish bo budall. I kish çu qatje te xhamia, te çeshmja, e i kish ba krejt budall. Qy, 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 edhe? E qashtu. Motra ka marrë vesh, llafazonja ka marrë vesh. Bile kjo motra e, e kish mshel burrin n'ahur. Mm. A burri llafazanës, hala s'u kthy në shpi, o Zahre po tutet m'u kthy. Aha. Demek, të dyjat nuk i kanë burrat në shpi asnjona, a? Jo, njona e ka shti burrin n'ahër. Bash mirë, valla. Çka bash mirë? Jo, be kurgjo, po unë gjithë ka të shkoj e moj një letër me veti, shtu i moj do evidenca. E kur të mbjen nërmen i shkruj se tani harroj, çka kom pas me shkru. E, edhe një me ku e la muhabetin, s'i kanë burrat në shpi, a? More ti a merr vesh, a jo, s'i kanë, jo. Bash mirë të ka bo puna. A, dalim pak shëtitim ecim, se jena pi të nejtë unë. Hajde. Atë, atë një moj më që. Hajde. Oh, oh, oh. Ani oj vjerra jonë, qa bone, a bone naj punë, a u lodha. Pse me punu une? Tu ju pas juve dyjave? I kam djemt, e kam burrin. Pse me punu? Ani pra ka hupe sot nëpër katun. Ka ke, se s'të pasha kërkun. Ku kom me konë më jone? Dhe shkova te qajo gruja me marrë do ujë të frymë. Që, pse me ujë të frymë? A për sylën a? Mori, shka keni mëri, që ma përmenni këtë sylën, këtë sylën, kush o mëri këtë sylë? Qysh moj, o janë në psha. Paj zotin. Hajde, mos mu ban ti mu këto në këshe me një spel të kusha syla të ditë, natë, ditë, natë, kur s'e heq goja sylën, ti vetë më e përmen, shërëtin. Mori, a jeni tu e ditë, shka jeni tu folu? Shka mëri kjo punë që po më shetitni pi kodrës e në kodër? Hajt, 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 pash zotin. Hajt mos mu ban aty këshe me një spedin, kusha syla. Ti vetë më i ki kallzu e sa dashnoria ti pare, e, këshere ti. Mëri, a jeni në men shka jeni tu folë, mëri, çfarë syle, mëri, çfarë shka jeni tu e përmen ato? Mani mëri se po ju nin Ademi e masanej mos vet për juve, shka ju bon? Jo, moj, mos e ki gajle, se edhe atina ju, ka, ju kish kthy sahati krejt. Prap, prap ju ka kthyja. Jo, valla, ju mos e bani gajle, se ai, ai e ka gjithmonë ven. Që që? Po, pasha zotin. A, va, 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 va. Oj, hanëm sha, oj, hanëm sha. Oj, hanëm sha. Ty, tu pat prish sahati, a tu nal sahati nuk e di, po më duket që tash ti akrepat tu pa hanë kthy në Ej, moj, Ngoni këtu shka jam tu e thonë unë e juve, a? Këqyrni ju akrepat e juve që s'i kini heq në ven? Lemni mu rehat, a more vesh se unë i kam në ven krejta. Edhe këqyr shka po ju thom, a? Ngoni këtu shka jam tu e thonë, a? Ngoni këtu shka jam tu e thonë se po më duket akrepat e juve nuk i kini në ven, a? Po, po. Lemni më rehat, mos u merrni me mu, se unë i kam në ven, a? Kqyr shka po e thom? Mos më shtini se e kthej bishtin e sakicës e din ti, atje te dera. E masanej, pritne se shka ju qo. Qishtu di me ju thonë, ge, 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 ge. Po ke... Ja, po me sa men bre u mashtrova be burri plak. Ej, tu e pas grun n'shpi, rejet, djemt, ni shejtan m'dul përpara dhe mole masaj. Po pi koha mami n'erë bre se kurrë n'katun tonë s'e kisha pa. E, more zot, more. Hajde mu mashtroj. Po qysh i kishte mashtru bre edhe djemt e mi bre edhe miqtë e mi bre. Edhe ku, te njëjti ven, te xhamia. O veç në kaloftë edhe një herë kënej pari, kamt kam me ja thy. Ashtë e taksira tanë jetën unë me lujt budallën, kishe s'po majnë mend kurgja. Hajt budall, hajt. Veç budalla, grus vet i thot motër. O zore, shka s'po që të keme bo. Ah, me kan je tu folë. Ha? Ja, jo veç ujnë, po veç me të marrë me të çu te gruja me të fry. Me kan po folë. Hajde, hajde motër, pak bajna muhabet këto. Hajde, hajde, hajde nga të mund. E be motrën e nanës, ha. Motra i ka deke, kë, kë do me ngjallë për s'dyti. Of, bre, of, bre, of. Rujzë mirë është puna. O, motër, motër, ka keve kështu bjo? Kokoshka ka në ba, moj. Ku, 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 ku keve, moj, a keve te kroi, a keve na për Ku ka me shku me kesh me, me te kroi me, me mu shuj, dhe dola pak që të na për livadh. Valla, moj mira di, e ki bo këtë katunin, si me kon katuni jot. Vallaj si në shpi teme. Si jotja, si e imja, një, a këtu s'po dihet kush po hi, kush po del. Çka je tu dasht me me thonë me këtë fjalë? A? E di ti shumë mirë ku e kam muhabetin, po mos ta zgatim muhabetin shumë. Ha, moj, ha, fol, fol, çka je tu dasht me thonë, çka je tu dasht me thonë? Qaj Syla, kushërini jot, këtë këtë te kroji motër. Qysh ka ardhën ai Syla dhe le të hej, se shkon ai. Eh, po, po. Qysh janë edhe shkon, po shuj se po të nin qaj burri jot se masanena, po jetë edhe pa ta. Mshile, mshile atë goj, se ku ku për tyje, e di shka, nesër kemi bo qato teshat hazër edhe kemi shku në shpitane. A more vesh? Po i, ta shoh, nashta shkoj, nashta nuk shkoj. Shkon, shkon! Po i, po tutna me shku vetë, po i si ta shoh Sylën, i tham hajde përcjella. Miradi, ngom ka. Mos më përzi punë me Sylën, se aj nuk është i hajrit. Se me kanë i hajrit, hajde thot njeri. Po a, për mu s'ka naj hajrit, e për ty, do me thonë po a. Hec muj, hec muj, hec muj se kam t'i nuk ato flokë. Hec muj hinë mrena se po të nin dikush. Hec, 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 hec mrena, o i shtrig. Vaj gru! Gruja! Vaj shajtan! Pa hajde për njëherë qëtu. Çka ki? Pa hajde be gru, hajde qëtu. Hani a u lodhe, burrë. Çka bone sot? Edhe pa ta jo, po u pat bo që kjo bori më zvete, ko gjë mirë pa qëtu. Pas ke punu, pas ke punu, e pas ke, e pas ke pastru mirë. Po. Ani, duhet, duhet. Shpia don punë. Oj gru, hmm? deshta me me thonë, deshta me dalë te në sheher ka berberi, me thash t'i qethi qëto flokë, se tash nxehtë. Ani be burrë, dil, po në sa sahatit ka thonë ai berber ty. Mos ta kalon helbet, ka sahati 12. Jo, jo. E njoh mirë atë berberin, kur dush muj me shku, çfarë dush ku? A pe njef që tash berberin, a? Tash, po mujshe me shku, kur don ti? E, kur të shkojsh kqyr se pe hup udhën, vend se me shku ka berberi, po shkon ka xhamia. Jo, jo, ti gru. Këte e kam udhën, në ato s'kam shka lyp. Jo. Ngom këtu o burrë. Merre hin që ti mrena qethu se ti për me dalë pi kësaj dere kurrën e kurrës. Po qysh me grumës me dalë. Plus të në edhe shoqëria më presin poshtë atje, me pi naj çaj, me luj naj letër, naj kafe, pak muhabet. Çka pata me thonë, ta thash. E ti provo dil pi dere. E kur të kthehesh, jo synin, po ka me ta bo pleh krejt trupin. Oj gru, Po s'rri be veç mrena ton ditën unë. O rren, rren edhe këcen, bile hore këcen. An, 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 rri. Veç për me këcy, me knu, kur veç. Po trus more qaty se po çoj te lopt me flejt. Pa hajt kry qet punë edhe që esha t'paska met. Hajde, çu, çu. O, ti njeri, shka je tu bo, more? Po qe be gru qëto me lopën? Hajde, fort mirë. A mos dashte helbete me të çu te muzati me të lidhën qaty? Jo, gru, lem qëto, boll mirë jam me lopën, veç edhe do bukë ta kisha pas, s'po më vynë qetër sen. Qe be ti njeri, të kam pru bukë, t'i jap qëto në kashore, kashore, as mos prit, mos prit se t'i zgidhi durt, a more vesh? Hajde ha qaty në, mos m'i kafsh gishtat. Oh, faleminderit shumë moj gru. Shka këtu ishte ku me ba? Se bele valla grep isha pas ba. Kadal, kadal, se jam tu të dhonën. Ha, ha. Hiq s'ki nevoj sen me boe. Unë t'jap edhe bukë edhe krejt. A takojti me shku aty te xhamia me pi ujë. Hajt pasha Allahun mos më bën nervoz se unë t'jap krejt çka kije. Hajde, hajde, merr edhe qëta se 100 punë i kam. Ha dhe qëta. Opa, se hica une. Po vlla, ka dalë me pisë shku? Shka? Po zgjedhë me pisë ujës? Shuj, mos më bën nervoz, mos më bën nervoz, se te muzati të lidhi. Shuj qaty. Qyre ti, takoj nga atjene me shku me pije ujë, te xhamia. Ka ja ke msy kështu e Miradije? Valla e kom msy për në shpi, erdha për dy natë e meta këtu dy javë. Pse më rri sa dush? A bë bash bile më drejt me të kallzu mësum vallaj me ty. Jo, jo, le të shkoje se edhe baba vetë ka nejt boll, boll. Vjen apet. Jo, jo, nalu, nalu se pi thom Ademit le të përcjell, mos shko vetë nëpër katun. Jo, jo, dhe, se e di udhën vetë, qysh kam ardhë shkoj. Oj Miradije, le të përcjellë vjerri jem, se udhës del naj qen, e po të ha naj qen moj motër. Shka the, çfarë qen moj? Po, po mundet mi dalë moj, mundet mi dalë naj qen e ha. Ja i motër, knena ka po sill që qentë ishin të butë. Qentë, shka the moj, shka the për qentë? Jo, jo, i non, kurgjo, kurgjo. Kurgjo, kurgjo. Hajde mirë meqi e mene bacën Adem e hajde dukno. E hajde. Dukno e rim. Hajt pra. Aleyküm selam. Hajt se kena me dalë kismet, hajt se hiç jena kon tani na. Hajde dukno. Hajt shkofsh me të mira. Hajde, hajde nonë, pse, pse po rri, hajde. Ko, Hajde, hajde, ku hajde. shkoj mri qika. Hajde, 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 se shkon ka dalë, ka dalë. Mëri nashta ka pas qef me nejt hala. Jo, boll, boll, ka dalë. O, Rakip. Oh. Ka e nisë shumë se, u bo bo mirë që të pash. Adem, qysh të kam, a je mirë? Po i Rakip, ka met me thonë veç mirë, se jo, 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 jo mirë. Po, ka e nisë kështu? Drejtën me thonë me lip men. Qysh me lip men? S'ka kështë diçka në terezi? Jo, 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 Rakipa. Drejtën me thonë, shkon në shpi, s'un bahesh rahat. E dje, u nisa ka xhamia anen, a thash, masi po kaloj anej, thash, hajt hi ta fali drekën që aty, aty një çeshme nga, thash, thash, t'i laj durt e ta pi, e një farë uji i mirë i shkon aty edhe, për qatë uj, krisi po terje, thash, ma mirë, po hiki pi shpijes, po dale po heci. Qysh? Edhe ti paske pi ujë pi atje, a? Pse, Rakip edhe ti ki pi, pi ati ujë te xhamia? Jo, jo, une s'kam pi pi ati ujë, po u nisa te Dauti, se kam pa moti, mora vesh se dhe ai kish pi pi ati ujit. Dauti, a? Po, po, e, ish rrëshqit koma, ish bo plemavi. Qysh, ka na rrëzu Dauti, a? Po bre, po, keq ishte. Po, ish kon mirë, edhe ti me shku me pa. Po, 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 ki drejt, ki drejt, vallaj, duhet me shku se marrë, se... Po, valla. Ai, me sytë e mi e pash atë ditë edhe Dautin te xhamia, ti tu, tu pi ujë, aman, nuk e pash që ai u rrëzu e u ban kështu ka snit ma ve. E s'di vallaj, se na qysh kem burra qështu, këtë kallaballëk, u nisëm për te shpia, po Dautin e lam mase, nashta u rrëzu udhës, nuk e kam pa mo, edhe qështu. S'di valla. Gruja vet, ja pru do ilaçe, po ishalla bëhet ma mirë. Vallaj, boll mirë që më kallzove se u nisa për do punë tjere, nuk rreke atë në shpi me një shpi budalla që po, Që besa jam ka shkoj drejt e te Dauti. Po ngom këto. Dil ka unë e pim naj kafe e, e dredhim ka një duhan e, e kalojmë kohën qështu. Renin e ki ti me dal ka unë. E, ta pim ka një kafe bashkë, bojmë muhabet. Po mi qasi e me bo bre. Po, po, ki drejt vëllai. Mes me të mira, Rakipe, Aj, po. shihim. Ja, shka e paska gjetë. Mara, po më duket. Edhe une po duhet me provu qatë ujë. Sa po më duket mue. Ai ujë veç sherr paska bo. E, e, more Adem, more Adem. Ademi në xhami. Ademi edhe xhamia. Kur derën e xhamisë s'e ka shkel po. Hajr ishalla. O, hajde, hajde. Do të e këmej pare ajo. O, atë e biki. Hajde, bojrëm. Hajde, hajde. O, Nëse të gjithë, rri, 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 po zonë se pesha s'ka kështë të mujtë, s'ka heq. O, qa i ki punë të mujtë, e qa jo? Shka më thonë, bra, tem. Mira me të me thonë se e kur qishë. Qa është, qa është, qa është, vëllaj, Vëllaj drejtën me thonë, unë qështu ka ardhë një kohë e pa kohë, po unë u nisa për do punë tjera me i krye, Udhës kur pe shoh hop ndër përpara ky me qasi e kemi edhe Rakipin. Që Rakipi? E qështu llaf e muhabet, llaf muhabet, dikur më kallzoi tha, more tha, Dauti nuk është mirë tha hiç. E u ka urzu tha, te çeshme se që tu pi uje, qështu muhabet më kallzoi. Po e, atë për shka po thotë ty? Pe deti mu. Pe di vëllai bërë mirë pe di. Uji. Shka na u krujt me shku te ai uj pasha zotin. Hajde unë budallo bona po ti se. Qysh të mashtroj tije. Edhe djetë me kish mashtru. She. E kudra e dreqit, kudra e dreqit. Po shuj, se po të mi. Kush? Më ka hi. Kujt i ka hi? Mu, e bërë. Ku, ku, da, da, Shka s'po nish, nuk që. Të veshi. Ku, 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 a mor vesha? Që ki pi pi ati ujë, tha. E se s'ti do, po. Jo, po shë zotin, unë asaj temës jam shtilla, dishi daba duba, daba duba. Jo, ka njëherë pi kthehet salti te mas asaj në edhe. Kam pshtu pa dajak, po ti m'doket e pase hangër, keq e pase hangër. Ate, ate, se s'po të marr vesh, e qysh puna sautit, qysh keq ke puna sautit. Po ate, po edhe ti atë kryen e ki përsërhani je tu e majtë, ki hangër dru kot e kot. Drejtën me thonë kur shkove te shpia, a ke me pi ujë? As ujë s'më pitën bile, kurgja hiç. Tu u kthy, gruja ish kon tu m'prit te shpia. Hajde. Ku je kon, tha Adem. Çka m'i thonë? Po, trap, m'u kujtu, thash, m'u ka kthy sahati te mas. Shi. Po, edhe ja nisa ato farë muhabete, pa lidhje folsha, u ktheva, kishe menja mas 40 vjetëve, kur e kam pas një farë shehide, një ku e di shka, ta pëto, ja lyta kryt me akull edhe, deri sot mira puna. Ha? Kas nuk shka me në bate. Po, shka me bo dot, a me hongër dajak si ti, a? Ja. Shkova për leshën. Po, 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 po. Ej, edhe shpinën e ki begi të fort, e kije tamam për drua e kije. Po, shka me bo dot? Po, duhet më gjendë qish. Po, drejtën me thonë se ja përmena atë shehidën, e të kallë gruja. Po, sha ajo shehide? Dhe me kone s'pe di, jam tu folë kuturë qështu tapatup, tapatup. Dikur tha, hajt tha burrin se pasna mirë, tha. Shkoj tha, ti freje një farë ujë, të një farë gruje, ku e di ku kanë ajo gruja, po. E tha, të ma bira atë ujin ta pi, dhe me pas po bona ma mirë, ai mirë, Shka mo fle? Një dresh se kam unë. Ko, po tasht, a je ma mirë, a e pi me qatë farë ujin? O Daut, më duket ai druni grujës tone, me enën të paska bo. Po s'kam pi sen, more, në çfarë uji, çfarë kurgja s'kam pi une. Po qysh më jam shtjell grujës pak demek, më shnosh une. Jo, një ujë po pi une, ujë të frim, ku cilës gru, ku e di unë shka m'ka fri ajo, a me më budalla, a me më kthy mas janë 100 vjetëve, a mi kallzu grujës keq që i kam pasa. Jo, o Daut, s'jam Po budalla. farë ujë që në sa të Po, nuk një zot e di po zot, një herë e hangrëm te xhamia pi aty ujit, e do të pi ujë tjetër une. A te xhamia, për zëtë, po e na pleqni. Ti kom dhe, e një për me dhe, e me me në kry, që më shkojnë mas të ti farë ujët. O, shka nuk krujt edhe neve më shku te ai ujë pash zotin, po pa drejtën me thonë kur e pash nu dhe mu bekenis ajo. E, u shkum për me pi ujë, e kur një farë ujë nuk pjetëm, po a di që thojnë. Trupi tu ka plaka ma menja, hala nuk plaka. S'po plake kurrë. Po nuk plaka të ma. Po ti kja jam jëzë. Pas e moj, ku, ku, Daut, Daut. Kesh, kesh, ade. Ma si pas ke pështu të se. Ku ka po them shpin, hala. Po e pasha një zëtë si në shkobër ka sjellë mu. Pasha zotin ndalë që ti mo e pi kafe për qësaj dere, unë e qafën e pres. Po i pat kallzoj, veç, shu që kom qilloj që në pasat killa. Po, po, po. Se ti shako zjavë të ketë kocet me kishtë. Ora shu zot. Po si e ke fort, po. Ka e nisoj bi kështu? Te baba jam. Qysh me te baba jot? Po, jam tu shku në shpi. Qashtu, qysh erdha dhe jam tu shku. Jo, qysh ke ardhë, s'un shkon ti qashtu se djali jem të ka pru, dush me marrë ispitina, e masanena, aj, ndesht me të qu, aj të qënë, ndryshe s'un shkon ti. Jo, bi, jo, se ka ki burrë ti. Po, a? Unë s'un po shkoj shka kërkun pa izën e djalit tanë. E ku e ki ti atë djalë? Ku e ki? Djalin ku e ka ma, po ka dalë që tash t'i kthehet. Vjen. E po këshyre, këshyre ti mos e ka hup udhën dikun. E kur ta gjeni, që ata le t'vjen te baba jam, apet le të më lypë. Jo, ti s'un po shkon vetë pa ardhë djali jem, që ta po të kallzoj unë e ty. S'un shkon kurkun, hiq. Hej, ca unë e ma mirë, se pe han ti në vend të atij djalit tanë. Kush me i djalit tem, shka e të forti? O, ty bistik farë, koko ty bistik farë, staj këforolla. Koko ku janë bo këta njerëzit e shpis krejt me shku veç mi fry krejtve. Koko në ndul, vallaj. O, kuku për neve, pasha zoti, shka do me na gjetë, mëre, kuku, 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 do në mi mi lujt mëre men të kresa, dul, kjo shkoj. As, a mëre djali jem, shka ke marrë, shka ke pru në shpi, edhe si ky si aj tjetri. O, kuku për neve, au, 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 çfarë të fryme, pas e frymja, kur gjo këtyne si ban. Allah rumi men të kres. O, zoti madh, kuku, ty bistik, ja do me më shu shpirti. Kuku, do me më shu shpirti. Kuku! Ka dalë bre çikë. Trimnesha babës, ka e nisë kështu? Shpi. Qysh në shpi? Qashtu babë, në shpi tonë. Po qysh babës, çika e martume, vetë hesna për katun ti, a ki burrë a jo? S'kam burrë. Shka? Qysh more s'ki burrë? E artë murë. Bile, për dritaret murë. E shti, po thue, s'kam burrë. Ku e ki burrin? Ka pi ujë, u ka helmu, tu pi ujë. Me ujë u helmu? Po çfarë të helmu me o babë? Një dreq nuk e gjejnë ata. Një katunar ke dreqit, mi bo këtë budall krejt burrat e katunit. Ja, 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 ja. Me këtë ujë, ma keni përzi. Kurgjo s'po marr vesh? Pse baba jem, mos ki pi edhe ti prej atij ujit? Jo, jo. Jo, babës, une s'kam pi, s'kam pi. Pa i vjerrë jo, ta demi kishte pi. E, more zot në zot, edhe pleqtë ku kanë hallakat, pas kanë shku me pi ujë. Kallzom, A, bab. Agroni ku ashtë? Agroni? Po? Agroni shkoj me pi ujë, kisha? Edhe? Edhe ma, s'u kthy. Qysh more s'u kthy? E ti, Me në rënë te baba. E, shka, shka me bo unë në atë shpi, veç kallzom. A t'ja vru lopët, a shka? Hajde, bab, hajde, shkojna ka shpia jonë, se si dihet. Ditë e re, në fak e re, hajde. S'po të marr vesh, qysh ditë e re? Hajde, baba jem, hajde, se s'e merr vesh, hajde, hajde, shkojmë ka shpia, hajde. Flonz! Oj, Flonz! U ta më shumë ndryshe se qëtu s'je tu m'la rahat. Flonz! O, syl! Oj, Flonz! Oj! Oj! O, oj, bukuri, o, shka po më shohin sytë. O, këqyrja more ato flokë qysh ju kanë bon. O, edhe pak me të prek në tokë me të prek. Ku, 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 syl, prej poezive tua. O, zot, më shlun kamt. Ku, ku që janë tu m'u dridh kamt, o syl. O syl. Ah, Flonz, bre. Ah, syl. Oh, oh. syl, bre. Flonz, bre. Shuj mos bërtit shumë se po të nin Akimi. Pse këtu është a? Po, edhe është, edhe nuk është. Hej, hej, shh, shh. S'po të marr vesh. Edhe është, edhe nuk është. Te lopt e kom lidh. Hajde. More pa, po thu është tu Agimi. More ai të kuptu, edhe është, edhe nuk është. Po hajde, apo vjen? E vjerria? E vjerria. Ju ka prish sahati, her njonit, her tjetrit. Po hajde, hajde, apo vjen? Qysh ju ka prish sahati? S'po të marr vesh. More ai të marr vesh. Hajde, ai të dosh me ardhë ajo. Mos më zgat ti muhabet këtu në... Si dush me ardhë, hajde. Me ardhë po vi, po llafazonja ku është? Pse ti a... Po tutesh pi llafazonës a? Po jo, po në më tutë, s'po tutë, ma, po... E po? Thot, Tani naj sen, qe? Llafazonja ka shku te baba vet. A të dosh me ardhë, a jo. E u i lumi unë për veti. Hajde, hajde, U që i pa me njëherë, kam e një. E në tonë ka balkoni. Po, po, hajde. Hajde, hajde, si. Ta qeli derën.